sere. Jemi në një kompani dhe drejtori i kompanisë më prestigjioze është Julian Deda. Hajde Juli. Është një... Atere, për gjitha dhe se njojnë historiku, këti djali është kjo ka qënë lindur diku në periferi të Lezhës. Pasaj pati, po, bëri karierë, emigrojnë diku në Itali. Aty u morë me shumë biznese. Dhe sot, tani fletë në mënyrë perfekte italisht, rumanisht, frëngjisht. Dhe ka bërë një kompani të vetën. Meret me midhje. Me dateri. Me vongole. Me vongole. Juli, je drejtori një kompanie dhe duhet të bindesh një profesioniste të punoj me ty. Tubi, je profesioniste në tja. Kush i ka bërë këto kontratat, apo unë i bërë këto? Mirdita. Oh, si jene? Mirdita. Mirë? Zotit drejtor. Po, unë jam urdhoni, si kaluat? Mirë, jam e interesuara, po? Jam ajo vajza që juve pranuat, aplikacionet e mia, diplomat. Okej, se për një moment me ndova se mos ishit ngatruar dhe... Nuk ka nevoj, flasë shfarë, urdhoni, ulluni. Atire edhe unë nuk kam shumë dëshirë të ju mërzis me fjallë të kota, tërci, vërci, përci, tërci, mërci, fërci, përci, përci. Falem derit. Por, në fakt, ju jeni e para sot si audicion, le ta qujmë shumë, dhe do filloni direkt punë. Ma dje, përpesë se do filloni punë, do ju japë gjysmë në rogës, që në fillim, pa filluar akoma, do filloni mas 2 muajve punë. Falem derit. Dhe para se filloni punë, do ju rrisë dhe rogën, ma dje, atë rogën që i kishit në këshandrë mënd. Dhe në fakt, para se filloni punë, do meni një muaj pushim 35 dita që ka shteti. Nuk më besohet. Po, ma dje do marrës dhe pushimin e lindjes ta kesh kur lindesh, pra. Jo, nuk më besohet, nuk më besohet që ta kjo, wow. Më lejoni që t'ju japë diplomën. Kush e pjerë diplomën sot, shko. Atërë, ideja është këtu që... Gjo, ideja... Ma e pak t'a shëfë diplomën? Absolutisht, gjitha vjeta. Pa, gjitha vjeta që do diplomën, ama. Nuk hynë punë diploma sot, me vajzë. Sot hynë syri. Syri, nami. Hynë nami. Syri nun? Më mirë nami se syri. Më sirë myri se ma... Më falni. Më mjë syri se... Nami, i thot. Më mjë shala se në syri... Juli, me punojësit e vjetë, nuk është të duhet ati shka që stilë që nësa qime këtë të rrenë. Ina, Erblin, Petrina, edhe Egi, jeni punojës të vjetër të kësaj kompanije. Sa më e mirë që kjesh... Keni dhe në shpirti për këtë kompani, po, kush ju adimore në gjantë. Përpishem që t'jem korekte ndaj zdo gjojë, t'jem e regullt ndaj zdo gjojë. Ja shumë t'jesh në orarë, atërë kur unë të thëmë që po, ashtu. Kërështë, mbaj shënime për zdo gjojë. Atërë, shiko, po. Kompania jo, po. Është kompania cila është në vështirësi. Po, po. Dhe në momentin që, në momentin që njëzit urdor... Po. Do t'i dita, ju lutem më falni. Oj, ti debile, debile. Se ndërpreti? Ha? O, zotit... Buf! Qa ka? A më ndërprejo kjo mua? Apo flisja unë? Apo flisja unë? Po, po, ishë... Se më ndërpreti mua? Jo, doja vetëm të dija nëse do t'jini... Si edhe njerë? Jo, unë mendova se... Qa me ndonë ti? Ku të lejot ju të mendosh, moj vaj? Nuk me ndonë ti, ti vetëm... He! E, dreq, mos më ndërprisi më kur përnoj. Teta, ju lutë, më falni, u nuk e ti, e që me... Po të falni ty, pëse, me falni këna të ali këtu. E nga e të shma. Më falni. Si që po thoja e dashur konkurente? Konkurente? Konkurente, që quet kjo, audicioniste? Më falni, se kjo skena ishte pak... Që, cila skena? Me zënjushën. Po, jo, ma kjo është, pa, debile. Ku më mblodhën gjithë debile ato me t'i shoqe? Në përta, neve jemi, shiko, ne pra si t'fillojmë punën, si kompani, gjithmon bën një mbledhje duke bën një piknik të kuj moteli këtu afer. Po, është, aty e nga shtrona, isë është një miku i ma e ka... Po, e ka me... Të më thënë, hidhi rihni mendimet me njëri tjetin... Aty, jo, vetëm mendimet aty. Rajin aty, rajin dhe biftek... Po. Do i ra... Urdhë... Do t'i teta.
Pas një javë pune të lodhshme solla ato të dhëna që më kërkuat. Qofse mban mend që kemi ato të dhëna që më kërkuat. Çfarë? Çfarë? Ato dhënat janë. Është një dhe ti punon këtu, ëh? Një javë punë. Ti punon këtu, ëh? Çfarë punon ti këtu? Çfarë punon? Di për jashtë. Di për jashtë. Di për jashtë. Drejtori kujt? Di për jashtë, çfarë? Di për. Ti duhet pushuar, po. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu, hajde, hajde këtu, hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu. Hajde më këtu. Hajde këtu. Erdha, zoti te ta erdha. Ikësh hecë. Ti duhet pushu, a ti çfarë do të pushoj, çfarë duhet pushu? Pushu. E pushu. O zoti drejtor. Urdhë. Më falni, po silleni pak ashpër. Me kë, mas me... ny. Jo. Çiko. Kjo është vetëm para piknikut, domethënë. E lam te pikniku, pra është ai momenti kur aty rrahim ne mendimet, pra siç po thonë, pra po? Hymta ato dhomat atje, po? Rraj mendime, rraj. O po po, më the, po si është gjendja? Keni vajtur në spital? A mos si është se jam për me rrak, mo aman, mo aman. U po po mungri gjaku, mungri ema. Ore. U po sa zot, si janë të shtëpis mo? Burin mos e kam. Ama. Voilà. O të të shumë. Se burri më ka për aksident. Më ka për aksident burri. Unë e... Më të vërtet. A, mama. Më të lasi. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Tjo hy, tjo hy. O zoti drejtor, më falni, mos ndoshta po silleni pak dhunsh, pak dhunsh. Asnjë mënyrë. Jo. Asnjë mënyrë. Po më bën syt mua gjithkohës, çudi. Zum kosa të punë të etorë, dhe me thënë, tashi po konsumimi banane, po qef, kur drogë. Mr. Banane, atë qa po bënë? Jam jashtë orarit punës, jashtë orarit punës, po bëjt qatë ndoj qefi. Ikerë, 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 edhe herë tjetë e si printin. Morë dhe shë, hesë dhe dërë. Njeri u me mask, po ti ke diçka të lëmpezur me drektorin. Tash ndërri më këto se këta, shiko, neve jemi një digaster, një digaster që nuk... Zoti drejtor, më falë... Po ta, a di si e meritojnë ta? A jenë? Qa kje? Jeni sigur që juve po silleni mirë me punojnësit? Në mënyrë të shkëllqyër. Në mënyrë të shkëllqyër, do më falë. Albano, dhe ti e punojnë si kësaj kompanije, për një niveli tjetër. Për një niveli tjetër. Për një niveli tjetër. Me punojnësit. Puçi, puçi, puçi. Lene pra, lene pra mo, lene pra. Ma mbaj lene mu, lene mu. Ti do t'i rrisë vlogën u nëj. Më falni, ju jeni drejtori mas? Jemi lafe drejtë. Qa bërë, mirë se kalu. A ta bëjmë që ka të kongë, në stresi që kam fiksimë. Hajde ma e bëjmë. Love story, jo s'du me... Bëëëë. Do njerë duhet me thonë. Bëëëë. Lidhje këti me muuuu. Puqi, puqi! Jemi që qëtët e ma ty, këmi një qëtët. He, ku i kej aty për jashtëta? Po mos mi lemu qëtët aty të ashtë, mos ma ataro nervat mu të ashtë, se të flisha këtu të ashtë. Ha. Mos ma lemu qëtët, o, jull! Urdo. Mi lemu qëtët aty të ashtë, morë! So është problema, vazhdo, vazhdo. Falni, po, ky? Ky është kaldajisti një firme tjetër, pa kam si shokë. Aaaaaa... Po do shkëm të rajë mendime të... Po jo ma, zotri, jo, nuk di parë të rajë mendime ju... Ka një rrasë një zërë... Po jo ma, me ta lajë të së në të njërë... Po jo ma...